Qeveria shqiptare rishikoi një vit më parë kufit e zonave të mbrojtura natyrore në Shqipëri, ku në disa nga sipërfaqet e hequra nga parqet kombëtare janë shfaqur pasojat e para negative. Taulant Bino, që drejton Shoqatën Ornitologjike të Shqipërisë, pjesë e një koalicioni të krijuar për zonat e mbrojtura, flet për disa nga këto ndikime. Në disa prej tyre kemi konflikte drejt për drejta, për shembull Butrin dihet që menjëherë mbase një zonë së mbrojtur është dhënë një leje për investim turistik. Në Karavastan e shikojmë zënje të territorit nëpërmjet infrastrukturës bujqësore dhe humbjet habitatit, dhe jo vetëm, por shikojmë madje edhe investime strategjike të dhëna pikërisht në territorin e zonat mbrojtura që janë investime të cilat nuk shkojnë me integritetin ekologjik të vetë zonat mbrojtura. Zoti Bino thot më tej se vetëm në parkun e Divjak Karavastas pas rishikimit të kufive gjatë vitit 2022, sipërfaqja e habitateve zënë nga aktivitetet bujqësore kryesisht në sera shkoi në 39.58% nga 0.82% që ishte në vitin 2005 dhe 7.75% që ishte në vitin 2012. Pjesë e koalicionit për zonat e mbrojtura është një tjetër organizatë, Eko Albania. Drejtuesi i saj, Olsi Nika, thotë se rishikimi i zonave të mbrojtura i ka hapur rrugë investimeve të cilat po duken dita ditës në ato sipërfaqe që u hoqen nga këto zona. Duket dhe po vërtetohet gjithnjëherë më shumë që gjithë rishikimi i rrjetit kombëtar të zonave të mbrojtura është bërë pikërisht për t'i hapur rrugë investimeve. Dhe ka raste të cilat janë shumë të avancuara, siç është rasti i aeroportit të Vlorës, pra është hequr pjesa e aeroportit nga zona e mbrojtur pikërisht për të zhvilluar këtë investim, ashtu si çka të tjera që janë ende në fazë planifikimi, dhe unë mund t'ju them që janë rreth 75% e gjithë investimeve strategjike që kanë kaluar përmes vendimeve të Komisionit për investime strategjike janë të lokalizuara brenda rrjetit kombëtar të zonave të mbrojtura, dhe shumica e tyre pikërisht në këto hapësira që janë krijuar nga procesi i rishikimit. Konventa e Bernës, një instrument juridik ndërkombëtar të cilin Shqipëria e ka ratifikuar, kërkoi autoriteteve shqiptare fund vitin e shkuar pezullimin e punimeve për aeroportin e Vlorës për shkak të mungesës së dukshme të respektimit të ligjeve kombëtare dhe ndërkombëtare. Rishikimi i hartës së zonave të mbrojtura duhet parë si për efektet pozitive dhe ato negative, thot Mirjan Topi, një tjetër studiues dhe aktivist i mjedisit. Një prej zhvillimeve pozitive që solli ky proces ishte rritja e sipërfaqes përgjithshme të rrjetit kombëtar të zonave të mbrojtura, që sot ka arritur në nivelet e 20-21% sipërfaqes totale të vendit. Në të njëjtën kohë, një zhvillim tjetër pozitiv ishte fakti që u përmirësua dhe u njëhësua ligjërisht, si të thuash, statusi ligjor i disa zonave, sepse ka pasur kontradikt ligjore. Për shembull, ligji i zonave të mbrojtura theksonte që një monument natyre ka sipërfaqe deri në 50 hektar, ndërkohë që ne kishim monumente natyre me sipërfaqe shumë më të madhe se kjo. Ndërsa zhvillimet më negative, thot zoti Topi, më tej lidhen ngushtësisht me zonat ligatinore dhe bregdetare, që përfaqësojnë dhe zonat më të ralla në Shqipëri, të cilat përbëjnë rreth 3% të totalit të zonave të mbrojtura. Por ndërsa në disa zona të mbrojtura shihen efektet e para negative, përparime po bëhen në menaxhimin e zonës së Lumit Vjosa si një park kombëtar. Ministria e Mjedisit ka nisur këshillimet me komunitetin dhe synon që brenda këtij viti Vjosa të shpallet park kombëtar sipas koordinatorës kombëtare të projektit Adelina Greca. Jemi në fazën e parë të procesit kur do të shpallet Vjosa së bashku me 3 deg të saj, Drinon, Bënçën dhe Shushicën, park kombëtar, ndërkohë që në fazën e dytë synohet shpallja e plot e Vjosës park kombëtar, duke përfshirë edhe degët e tjera të tij me derdhje të lirë. Organizatat mjedisore, pjesë e koalicionit të zonave të mbrojtura krahas adresimit problemeve të krijuara me rishikimin e zonave të mbrojtura tek institucionet përgjegjëse, në disa raste u janë drejtuar edhe gjykatave. Të paktën 3 padia në shqyrtime sipër lidhur me vendimarrjet për zonat e mbrojtura, thot Dorian Matlia i qendrës Respublika, pjesë e koalicionit e organizatave për zonat e mbrojtura. Komunitetet janë më pak të interesuar, edhe ka disa komunitete në zonat saktura që janë interesuar, po jo kudo, ndërsa organizatat e shoqërisë civile dhe institucione shkencore janë më të interesuar për procesin. Dhe praktikisht deri tani një nga vendimarrja, janë 3 vendime të Këshillit të Ministrave për të çështje, një prej vendimarrjeve është në gjykat për momentin, dy të tjera pritet që brenda ndoshta pak ditësh të shkojnë dhe ato në gjykat. Sipas indeksit botëror të performancës mjedisore të vitit të shkuar, Shqipëria renditet e 62-ta nga 180 shtete të marrë në studim sa i përket performancës së mbrojtjes së mjedisit. Sipas raportit, Shqipëria i ka treguesit më të dobët në adresimin e politikave të duhura për zbutjen e ndryshimeve klimatike dhe shëndetin mjedisor në tërësi.
Për zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.